Me urdër të SPAK është arrestuar drejtuesi i Prokurorisë Kukësit, Edmond Kariqi. Ne do të lidhemi tani me gazetarin e dysjenen Armand Bajrami për më shumë detaje. Atëre, Armand, përshëndetje. Cilat janë akuzat për zotin Kariqi, ndërsa është ndaluar në Mosgaboj edhe shoferi i tij ditën e sotme? Është goditja e radhës e prokurorisë posaçme SPAK në fakt dhe edhe kësaj herë është sërish drejt sistemit drejtësisë, ku ka qenë një prokuror ai që ka përfunduar në pranga dhe po ashtu edhe tre persona të tjerë të akuzuar për korrupsion. Është pikërisht prokurori Edmond Kariqi, drejtues i prokurorisë Kukësit, i cili me kërkesë të SPAK është prangosur dhe një kërkesë kjo e miratuar nga ana e gjykatës posaçme përmes një mase caktimi në një mase sigurie arrest në burg në mungesë dhe e ekzekutuar kjo ditën e sotme nga ana e policisë shtetit. Prokurori është arrestuar në qytetin e Kavajës dhe së bashku me të janë prangosur edhe Isuf Gega, për të cilin një, po ashtu ka pasur një mas sigurie arrest në burg dhe dy persona të tjerë me inicialet DD dhe EB. Sipas burimeve nga SPAK dhe hetimet e bëra në lidhje me drejtuesin e prokurorisë Kukësit ka rezultuar në fakt se ai ka kërkuar dhe ka marrë përfitime financiare të parregullta duke favorizuar disa persona të cilët ishin në hetim nga ana e prokurorisë së Kukësit. Dhe pikërisht për këtë shkak edhe është arrestuar tashmë dhe është një person nën hetim për akuzën e korrupsionit të pasiv gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë. Armand, ashtu si që ta dhe ju, pak qasë në parë, kjo nuk është rasti i parë, pasi e pak ditë më përpara edhe prokurori Sarandës u arrestua për llogaritë SPAK. Andi në fakt po, desha të thoja më herët që zoti Kariqi, i cili është arrestuar vetëm pak qaste më parë, ka pasur prej disa muajsh funksionin e titularit në Prokurorinë e Kukësit, ku kishte zëvendësuar në fakt Rita Gjatin para ardhsën e tij, e cila ishte shkarkuar nga ana e procesit vetingut. Ndërkohë që sa i përket pyetjes tuaj, është e vërtetë vetëm në një hark kohor prej dy javëve, është kjo është goditja e dytë kjo e zotit Kariqi, pasi gati dy javë më parë prokuroria e posaçme SPAK bëri një tjetër goditje në radhët e prokurorëve në vend, duke çuar në pranga prokurorin Sali Hasa, prokuror në Prokurorinë e Sarandës. Prokurori Hasa, bashkë me disa persona tjerë, në fakt, të arrestuar në të njëjtin procedim penal, u prangos, po ashtu për dyshimet të përfshirës së tij në korrupsion, pasi sipas prokurorëve të SPAK, kishte arrestuar dhe ka dyshime të arsyeshme se prokurori Hasa ka marrë përfitim palishëm, pra ka marrë rrëshfet për të pushuar akuzën ndaj një personi i cili akuzohej për plagosje dhe po ashtu për armbajtje të ftohtë pa leje. Mirë, Armand, të falenderoj për informacionet më të fundit. Ishte gazetaria 2 CNN, Armand Bajrami.